Fondi Monetar Ndërkombëtar ka shprehur qëndrimin e tij kundër përjashtimeve fiskale. Shefi i misionit të FMN-s në përfundim të diskutimeve për projekt buxhetin e vitit 2019 tha se qeveria jo vetëm nuk duhet aplikoj përjashtime taksash për sektor të veçantë, por njëkohësisht ta anulloj dhe ato që ka miratuar. Qeveria premton se do të ulë më tej borxhin publik duke e çuar atë në 60% të prodhimit të brendshëm bruto në 2021, por që kjo të arrijet do të duhet të bëhen korrigjime fiskale. Nga ana tjetër, qeveria nuk duhet të miratoj përjashtime fiskale, madje duhet të konsideroj faktin që të anulloj edhe ato që ka miratuar. Përjashtimet fiskale kanë të bëjnë me dy sektorë të ekonomisë, turizmin dhe agroturizmin, ku qeveria ka miratuar paketë lehtësirash fiskale, si dhe përjashtime nga detyrimet për investimet në këtë fushë. Paralelisht, FMN i tërhoj që sërish vëmëndjen qeverisë që të bëj kujdes me kontratat me partneritet publik-privat. Rritja shpejt e kontratave me PPP ka sjellë një risk të shtuar për buxhetin. Ne e kemi këshilluar qeverinë që të bëj kujdes me këto kontrata. Ato duhet të studiohen, analizohen mirë, ndërsa kanë nevojë për një monitorim edhe më të madh. Ka shumë vende ku projekte të tilla kanë sjellë rritje të shpenzimeve publike. Ne sugjerojmë se projekte të tilla duhet të nënshtrohen garës dhe jo të jepen me propozime të pakërkuara. Fondi Monetar Ndërkombëtar vuri theksin edhe tek zerimi i detyrimeve të prapambetura, një fenomen ky i cili për Ministren e Financave do të arrihet brenda vitit 2019.